Ashtu si e tërë Shqipëria, edhe Tirana përjeton atmosferën e gëzueshme të festës popullore të vitit të ri. Gjallërinë ndihet në të gjithë njësi tregtarët kryeqytetit, të cilët janë furnizuar me të gjitha artikujt e nevojshëm për këtë festë. Njerëzit tan do të mbushin plot truezën e vitit të ri. Dolli e parë në këtë mbrëmje të gëzuar si për erë, do të ngrihet për partinë dhe shokun e Veroxha, se me emrin e partisë janë të lidhura të gjitha fitoret, mirëqenia e popullit dhe lulëzimi i vendit tonë. Gëzim të madh kanë edhe fëmijët. Të gjallë dhe të qeshur së bashku me prindrit mbushin me zërat e tyre gazmore dyqanet e lodrave. Gëzojnë fëmijët e punonjësve të Shqipërisë Socialiste. Ata janë tretuar nga dashuria e kujdesi i prindrëve dhe i partisë. Rreth 5000 pionjere fatosa më dëllurit i kryeqytetit mblodhën së bashku me prindrit e mësuesit e tyre në këtë mbrëmje gazmore. Midis tyre kanë ardhur edhe shokët Rita Marko, Qiriako Miali e kuadrët të tjerë. Nga thellësit e zëmrave të fëmijëve, buron urimi i ngrohtë, të rroj partia, të rroj xhaxhi Enver. Çdo vit jemi mësuar ta presim me gëzime të reja, me bilanç të pasur fitoresh në rrugën e ndritur të socializmit. Zemrat e të gjithë punojësve urojnë gëzuar vitin e ri 1981, me partinë në ballë, me suksese të reja më të mëdha në pesëvjeçarin e ri.